të ashmenit, njoftum që në odën e infirmierve për mamive dhe profesionistëve të tjerë shëndetësor, çdo ditë tërhiqen licenca të paplastifikuara dhe vërtetimet të kodit etik. Nga januari deri në tetor kemi tërheqje të vërtetimeve të kodit etik gjysëm 108, kurse licenca të paplastifikuara 275. Realisht numri është në rënje, duke e konsideruar se tashmë me liberalizimin e vizave, shumica infermierve kontaktin me institucionet shëndetësore e kanë të drejtë për drejtë. Tani më nuk çarkullojnë nëpër agjencione për të rregulluar dokumentacion apo gjëra të tilla që u nevojitën, kështu që unë pres që vitin 2025 numri ka me qenë dukshëm në rritje, sepse infermierët tash janë duke u përgatitur. Na e dim që ju duhet edhe gjua, edhe kontrata, edhe sigurisht që viti i arshëm ka me pas një rritje të dukshme. Sigurisht që po, sepse shumica infermierve tashmë vetëm janë në procedura, si pas informatave që i posedojmë ne, dhe vitin 2025 ata i përfundojnë këto procedura dhe fillojnë të zhvillojnë profesionin e tyre në vendet për rreth. Me ligjin e pagave, unë kam qenë shumë optimiste, mirë po ligji i aktual, infermierët, mamitët dhe profesionistët shëndetësor nuk i gradoj në vendin e merituar. Kështu që unë pres të ketë përmisime edhe sigurisht që me ngritjen e pagave është një motiv se gjithë infermierët, mamitët dhe profesionistët tjerë shëndetësor po largohen nga vendi për një pagë më të mirë, për një jetë më të mirë. Në këtë periudhë, domethënë deri tash që po flasim, janë 4-5 veta që kanë shkuar prej anës së Komsencit. Kjo domethënë varet shumë prej qendrave dhe prej ambasadës, se sa shpejt i lëshën vizat, kurse për këtë pjesën e mbetun, kena halo njerëz që janë në proces, po më varet tash kur ju përfundon. Për këtë muaj, domethënë që jena tu hi, pritet dikon 7 veta me marr vizën, e për 10 orë mbetet qelë, se më varet pe ambasadës. Kapacitet ka shumë për arsye se në Kosovë na e dina sistemi shkollimit është pak, nëse pytëm unë, është pak jo i rregullu mirë, sepse kena shumë infermjarë që diplomojnë në vetë, mirë për vendet të punës për infermjarë shumë pak. Do më thonë, shumica aty në infermjarëve du të me gjithë vetën dykun me naj vend punës tjetër që s'ka të baj me profilin e vetë, e në Gjermani ka shumë nevoj për arsye se populli e Gjerman u plak, edhe ata pleq ka nevoj për kujdesje, edhe në, sidomos në sferën edhe në pjesën e domeve të pleqve edhe në kujdesin ndaj pleqve është rritë shumë nevoja atje. Edhe ven, do më thonë, venet punës ka bol, po pak është edhe kjo pjesa e procesit, se duhet me pas parasysh në momentin që rriten aplikimet, futen edhe vënesat.